Nga vitet e para pas luftës së dytë botërore e deri në rënien e Jugosllavisë komuniste, midis dy shteteve të vogla ballkanike, u zhvillua një luftë e heshtur, e padukshme dhe e rrezikshme. Një luftë pa front klasik, pa ushtritë e shpallura, pa betejë në hartë. Një luftë që nuk doli pothuajse kur në gazetat e kohës. Ishte lufta sekrete mes UBD-s jugoslave dhe sigurimit të shtetit shqiptar. Një betejë gjatë 45 vjeçare që ndikoi politikën, sigurinë dhe fatin e mirë a njerëzve. Në vitin 1944, kur Shqipëria sapo kishte dalë nga kaosi i luftës dhe Jugosllavia po konsolidonte pushtetin e saj të ri nën Titon, marrëdhënien mes dy dritarëve komunistë dukeshin të ngrohta, por nën sipërfaqe, që në fillim kishte pasiguri, dyshime dhe një luftë të ftohtë që priste vetëm të shpërthente. UBD-ja, shërbimi famkeq sekret jugoslav, filloi të ndërtonte një strategji të hollë, të mbante Shqipërinë nën kontroll, të ndikonte në politikën e saj të brendshme, dhe të siguronte se ky shtet i vogël nuk do t'u dilte kur kundër interesave të Beogradit. Operacionet sekrete nisën herët. Synimi i parë ishte shqiptarët e Kosovës. Jugoslavia donte që Shqipëria të mos përkrahte kur kërkesat e tyre për liri, autonominë apo bashkimin kombëtar. Për këtë arsye, UBD-ja vendosi të krijojë rrjete të tëra informatorësh, bashkëpunëtorësh dhe agjenturash që depërtonin nga Kosova në Shqipëri dhe anasjell. Ishte një lojë shumë e rrezikshme, kush do ta kontrollonte mendjen, zemrën dhe frymën e shqiptarëve në të dy anët e kufirit. UBD-ja ndërhyri në gjithçka: politikë, ushtri, emigracion, ekonomi, propagandë, dhe sidomos brenda vetë Partisë së Punës së Shqipërisë. Një nga metodat më të përdorura ishte rekrutimi i njerëzve që lëviznin lirshëm ndërmjet dy territorëve: tregtar, student, punëtor, klerik, fshatar që kalonin kufirin, kushdo mund të bëhej syri i Jugosllavisë. Shumë histori të kësaj periudhe janë ende plot mjekë. Në arkivat e deklasifikuara, duhet se qindra agentë u futën në territorin shqiptar në spektrum në emigrantëve, të aratisur, të njerëzve që kërkonin streh politik. Disa prej tyre ishin mision të vëzhgonit, të tjerë ishin mision sabotimi. Disa kishin detyrë të likuidonin persona kyç në Tiranë. Ka të dhëna, disa prej tyre arritën deri në ministri, deri në nivelet më të larta të ushtrisë dhe administratës. Sigurimi i shtetit shqiptar, i udhëhequr nga paranojë dhe frika e përhershme, reagoi brutalisht. Kufiri Shqipëri-Jugoslavi u kthye në një nga vijat më të rrezikshme të Evropës lindore. Patrulla të armatosura, bunkere, tela me gjëmba, mina kundër njeriu. Të shumt ishin ata që humbën jetën në këtë zonë të përgjakshme. UDB-ja dërgonte diversantë, grupe të vogla njerëzish me qëllime shkatrimtare, ndërsa sigurimi i ndiqte nëpër male, i kapte, i ndalonte dhe i dënonte. Në disa raste, lufta sekrete kishte edhe skenare të pabesueshme. UBD-ja përdorte teknikën të quajtur operacionin false flag, ku agjentët paraqiteshin si kundërshtar të vetë Jugosllavisë për të fituar besimin e strukturave shqiptare, vetëm që t'i shkatronin nga brenda. Ishte raste ku agjentë jugosllav organizonin grupe që pretendonin se donin të rrëzonin regjimin e Enver Hoxhës, vetëm për të parë reagimin e Tiranës. Këto skenar i thelluan edhe më shumë përplasje. Një nga objektivat madhor të UBD-s ishte përçarja e udhëheqjes politike të Tiranës. Ka teori, sipas të cilave rrëzimi i disa figurave të rëndësishme brenda Partisë së Punës, si Koçi Xhodze,
u nxitën edhe nga veprimtaritë e fshehta jugosllave. Jugosllavia e Titos donte të kishte një Shqipëri që i nënshtroi orientimit të saj dhe jo të Moskës, apo më vonë të Pekinit. Por realizacionet morën kthes të rrezikshme në vitet 80. Me shpërthimin e demonstratave të shqiptarëve në Kosovë në 1981, UBD-ja u bë edhe më agresive. Qindra shqiptarë të aratisur nga Kosova, që kërkonin strehë në Shqipëri, survejoheshin, testoheshin, hetoheshin. Sigurimi kishte frikë, se në mesin e tyre shiheshin agjentë të infiltruar. 4 dhëna, se disa të aratisur të viteve 80 ishin pikërisht agjentë të UBD-s, të dërguar për të futur informacione të reme, për të krijuar konflikte të brendshme dhe për të testuar reagimin e Tiranës ndaj çështjes kosovare. Operacionet sekrete nuk ishin vetëm ushtarake, ishin edhe psikologjike. Propaganda jugoslave synonte t'i paraqiste shqiptarët e Shqipërisë si të prapambetur, ndërsa në Kosovë kultivohej ideja se shqiptarët e Tiranës ishin armiq të nacionalizmit. Nga ana tjetër, propaganda shqiptare i portretizonte jugoslavët si shtypës të egër të shqiptarëve të Kosovës, duke nxitur vizionin e një Shqipërie që mbante mall për bashkim. Dy popull shqiptar, dy realitete krejt të ndryshme, të përdorura si armë nga dy shtete komuniste që i friksoheshin njëri tjetrit. Dhe kështu, nga viti 1945 deri në vitin 1990, kufiri Shqipëri Jugosllavi mbeti një plagë e hapur. E bie pa dukshme, por përplasjen midis dy shërbimeve sekrete lan pas qindra viktima të heshtura, 10 misione të dështuara, qindra dosje të errta. Lufta sekrete përfundoi në heshtje, ashtu siç filloi. Me rënien e komunizmit në Shqipëri dhe shkatrimin e Jugosllavisë në fillim të viteve 90, epoka e UBD-s mori fund. Por plagët e saj historike, rrëfimet e saj të fshehta dhe tragjeditë e saj njerëzore mbetën për t'u zbuluar më vonë. Arkivat flasin ende dhe çdo dokument i ri që hapet nxjerr në dritë një botë të herët, të rrezikshme, të padukshme. Një botë ku dy shtete luftuan për dekada me armën më të vështirë, spionët, informatorët, sabotazhin, propagandën dhe frikën. Operacionet sekrete jugoslave kundër Shqipërisë nuk ishin thjesht luftë shërbimesh, ishin një betejë për kontrollin e mendjes dhe të së ardhmes së shqiptarëve. Një betejë që u zhvillua në hije dhe që për 45 vjet ndryshoi fatin e gjithë Ballkanit.